Jemi tek halo dhe ara me hoqë shpesher më kam pyt në Facebookun tem për të hoqën edhe me që jetë në Zvicër a është ara me marrë një grupë për letra për shumë ndi plak që marrë të da dhe pyti o do kështu kjo është pak problematike pëse a është ara për shumë dhe merë atë plakën e mërën që ti për dë po se, për ranse, se ajo është po, po pikrisht se ajo martesa me plakat e perëndimit ajo bëhet martesa është e rregullt. Apo ku do? Po në një rregull kanë me certifikata me këtë. Bravo, bëhet në kish, bëhet kështu në formë të rregullt. Domethënë, si më thon juridikisht është në rregull, problemi i njëjtit është. E njëjti nuk e nxa kamera, apo kupton? Nuk... Po ja, se kop. E tash definitivisht gjithkohë me pas një të keq nuk bën po sidomos te martesa. Po është haram domo. Absolutisht. Është tradhti ndaj jetës bashkëtore. Ju ka dashur shqiptare për letra ndaj citata, po nuk e justifikon. Nevoja nuk e justifikon në këtë rast ndaj lumë. Po për shembull